ju kam, si jeni, a jeni mirë, shpresoj se të dëgjojmë njërë në radhë parë me këto. Atëherë, sot do dilim në fakt edhe tham të hapim blog, sepse nga këtu do vëmë në Frankfurt, do vëmë me tren, dhe do këthejmë me mirëdorim dy ditë, por do këthejmë me makinën tonë. Ne tham të bëjmë një vlog kështu nga që do rrim dy ditë andej. Edhe do më shmaj makinë, do më thënë nuk do marrim Frankfurt, po nga Frankfurt i është më afër se sa nga këtë kurim neve. Kështu që vendosëm që bëm dhe këshurim, me që jetojnë atje dhe do jetim. Me rrëm do bëjmë. Dhe kështu tani jem në tren, sa korë kemi që një shumë, kemi që së mërë që jetëm. Që që në plesim, kemi dhe dy orë gjithë. Përshëndetje, sot është ditë e dytë. Zgjuam është shtunë. Marrëm trenin e parë nga Stuttgart, erdhëm në një vend në një se kam këtu në Marburg dhe nga këtu do vëmë që vendi ku kemi mi makinë, ku na pret makina. Buri me targat po pret aty. Mos i tregoj fare targat. Jo, dëgjoj. Çfarë tregon targa? Është D, gërma ime, domethënë D, gërma ime. A, gërme altimit, edhe datë lindja e djalit, e vendosën dhe targët. Edhe, po i kim tani të vend të marim, me zi përpresim. Edhe, për 20 minuta vjen treni tjetër, nise do me thënë treni tjetër, se këtu e kemi. Edhe të i kim, janë një 6 stacione, bënd të merësisht ftot. Bënd të merësisht ftot të. Por, jemi të lumë për zdo marim makinën. Unë jam ditë të halit, po nëjës. Thank you.
vëmë qik vendet, si kemi vendet. Nësa t'i shofi. Në vëmë t'a mbushë me vëzni t'a një dhe ikëm. Ka lezët! Ka lezët, jo për tjemë, ka lezët! Do t'i marim një GPS t'ja vëmë tu, edhe... Në zetit. Edhe do t'i marim një gjithë bukur për qëllë, se të ajo është e shpiti. Dhe që kjo është e më asaj. Je i lumtur? Je shumë i lumtur. Shurira në ka për drek. Gjithur me Primarkin, Primarkun kishtë dhe Starbucks. Pse nuk kam gjithur në shpia unë këto. Që mos pi shumë prada jeti, si është të kafe në shtrejnë. Edhe tani po ikim në Kushurira. Tham, pasi dovem të Kushurira tjetër. Më në bëjmë në Injiro. Është ora 4, kur i kukur në Kushurira. Edhe këto. Pas disa minutash ullëm si që patë të hamë, se në hashe,
Atje brenda na kërkonin testin, e kishim testin, vaksinat, e kishim ulëm hëngrëm. Dhe tani për pak arrim në shtëpi. Si u kam? Tani kanë kaluar disa ditë nga momenti që pat pak më parë. Ka qenë Black Friday. Dhe kam mbajtur dhe në Frankfurt, ku morë makinën, si që pat dhe gjitha këto. Por, nuk doja të mbëlloja video në pa ju të reguar se qëfar mora Black Friday dhe në Frankfurt, do me thëmë ditën tjetër. Edhe, nuk është të marrë shumë gjëra, po thashtë jo të regoj, pëse jo. Atëherë në Black Friday, po që sishti me ullje, vetëm kjo bluzja nga, kjo fustani nga H&M, marrë me 20% ullje, po jose ishte në një vlerë shumë e madhe, ishte 30 euro dhe kam marrë me 24.14, pasi ishte 20% për ata që kishin hapur kartë. Dhe është ky fustani bezh, pefije këtu. E doja shumë, e provova, më rendi shumë bukur. Tani sigurisht nuk e ta provoj. Dua t'ja u tregoj pak më vonë nëpër fotot. E këtë mora në fakt sepse dua do vete për krislindje diku, nuk ja them se ku, por që po përgatit outfitet për atje, sepse është një super vend. Dhe jam shumë e lumtur, por nuk jam treguar ku do vete. Atë mora këtë. Në të njëjtën ditë mora edhe nga New Yorker. Një bluzë shumë xixa në fakt, por nuk e di e mora. Është kjo këtu, ky topi këtu. Ka kurizin e hapur, ka këto ripat që ditë ke barku. Thashtë se jo. Por që nuk e mora me ullje. Nuk kishte ullje New Yorker, ishte vetëm 13 euro. Po, 13 euro. Dhe, okej. Sërse u çmonda. Në përgjithësi jam qetësuar shumë këto kohë me blerjet, sepse ka patur proteriotita, si thonë, përparësi më falni, shtëpia, kjo këtu nuk ja u tregoj sepse do bëj një home tour. Jam shumë e gëzuar, po pres dy sheku në fakt. Të mblidhet pak shtëpia. Jo se kam mbaruar, nuk kam mbaruar akoma, pres shumë gjëra akoma të marr, të më vinë, që kam porositur dhe kështu gjërash. Por thjesht ja u tregoj pak më vonë, e gjysmë të përfunduar dhe një herë pastaj më vonë në fund. Po do të bëj një home tour. Dhe vazhdojmë në Primark, se çfarë kam marr, bajtëm në Primark në Frankfurt dhe mora një palto të zezë. E kisha një palto të zezë, bëra gabimin që e futa në lavatriçe dhe e shkatrova. Kështu që më dusha një palto, e mora dhe ishte goxha e lirë, ishte vetëm 25 euro. E mora masë të madhe sepse dua të marrim kështu pak më të rrahsh me këto, që ti vesh edhe me bluza të trasha. Edhe këtë çantën. S'kisha një si kjo çantë. Dhe thash, fajn. Dhe e mora. E shme lezet që nuk shumë e këtë fustani në barë dhe shkoj shumë. Dhe këtë e mora, mora, vetëm 6 euro. Çmimi në fillim, nuk është se ishte me ullje. Imaginoj sa të lirë i ka. Thani, haj, do më thoni që nuk është në një cilësi e mirë. Okej, okay, këtë e dim gjithë, thashtë që nuk ka shinë, ashtu si që nuk kanë shumë dyqane. Punarë, sepse janë gjëra fast fashion që si vjetë do i veshim, mota dhe më të mos i veshim. Kështu që pse jo, të lira unë nuk jam pro e këtyre të shtrejntave dhe të kem për një vite pas taj të mos duat i vesh, sepse ka e dal nga moda, por e kam bret të shtrejnt e kuptoni këtë që. Unë nuk jam tip i tillë, kështu që këto. Këto bleve nuk kam bleve në gjithë tjetër. Në fakt për presë një porozin nga Shein, por nuk ja u tregoj sepse ati janë robat për ne i vëndi ku do vete. E më kartë vetëm një nga ta një fustan, por nuk mund t'ja të regoj. Është super, me zi po pres t'ja të regoj se ku do shkoj. E në përgjithësi në fillim lajme t'i jap në Instagram, kështu që shkoni në Instagram, më bëni follow, që t'i shikni. Dhe kërkoj ndjesë për ata që nuk më shofin do të kështu, por sa po zirva dhe akoma me ka partistim nuk artë më luej, kështu që ndjesë. Këto do e të thë, faleminderit shumë që më ndoqët, shpresoj të pëlqej video, nëse ju pëlqej video bëni një like, të lini në koment se qëfar të doni, të më bëni follow në Instagram, në TikTok, me të njëti në emër Dorella Dore, kudo kështu ndodhe,
edhe shqipim video tjera, dhe atëra, ciao!